Ri, të shof. E kupton? Ikin këta. Nëse këta i more këta informacione ti. Lumt. Une? Po. Ti kujton se unë haj bukot? Ja. Ti kujton se ne kemi mbaruar? Si është konga Këta ty? më marrë informacione plot. Super. Mu, shiko, mua nuk më pengon asnjë gjë kur merr ti informacion. Fare. Biles më pëlqen. Ti e di shumë mirë. Edhe të kam ta kam bërë kështu. Unë atë du, ta marrësh edhe ti informacionin. Pse mos ta marrësh? Unë kastile i provokoj mësyrin tënd. Por ka marrë boll. Ha? Ka marrë boll dhe unë. Po. Mirë jam. Ç'ke? Por prapë do zihemi ne. Ne prapë do grindemi. Po tjetër. Ah. Edhe ne i llafu shumë do ta themi se tash do na dalin nga nervat. Po lojën e boj unë. Po dhe unë do Ja, ti ta s'do them hiç. kur ta thosh llafin më tutje. Ç'është? Dhe unë do ta them kur ta thosh llafin më tutje. Po thua. S'ka me të lënë. Bjeri, Hajde. se unë kam një problem. Se mos na shohin tash. ne. Unë kam një problem. Që edhe kur ma thu llafin, e kupton? Nuk e marr për ofendim. Tu unë, Bjeri. Ja, je manipulues kjo, ti me to gra, e pe çfarë tha me femrat, po. Se e nxjerr më gojë, i del nga shpirti.